Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kardiologu jep urdhër, nëse doni të mbroni zemrën, urgjent hiqni dorë nga këto ushqime. Shëndeti i zemrës është një nga parametrat më të rëndësishëm të mirëqenies, veçanërisht në një epokë kur numri më i madh i vdekjeve në botë shkaktohet nga sëmundjet kardiovaskulare. Ndërkohë, i përcaktuar nga faktorë si presioni i lartë i gjakut dhe kolesteroli, shëndeti i zemrës ndikohet kryesisht nga zgjedhjet e stilit të jetesës, dieta, fitnessi, përdorimi i alkoolit dhe duhanit ose stresi dhe dieta janë faktorët më të rëndësishëm përgjegjës. Në muajt e fundit personat e moshës 40 e poshtë, madje deri në 13 vjeç, kanë vuajtur nga sulmet në zemër. Disa të famshëm gjithashtu ju nënshtruan arrestimeve kardiake dhe krizave të tjera kardiovaskulare, dhe kjo njëkohësisht vë po në qendër të gjithë vëmendjen dhe parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Mirë po, si pas ekspertëve, gjithmonë ju duhet të keni parasysh se për sa i përket dietës, mjekët këshillojnë rutinën tuaj mesdhetare për ta mbajtur zemrën të shëndetshme dhe rekomandojnë abstenimin nga ushqimet e përpunuara. Mirë po, si pas ekspertëve, ndërsa ka ushqime të tjera të shëndetshme dhe jo të shëndetshme të cilat ndikojnë në shëndetin e zemrës, ka 6 zgjedhje të tilla diete të cilat janë një jo e madhe. Këtu ju do të mësoni se çfarë janë ato. Patatet të skuqura. Patatet e skuqura janë ushqime të përshtatshme, të shpejta dhe të shijshme, por në fakt ato janë të ngarkuara me shije artificiale, konservues, vaj dhe natrium, të cilat jo vetëm që kontribojnë në obezitet, por gjithashtu rrisin edhe presionin e gjakut, duke rritur kështu rrezikun e sëmundjeve të zemrës ose të goditjeve në tru. Salçiçet munden që të duken si një zgjidhje e mençur dhe më e shëndetshme, por në fakt nuk janë. Në vend të kësaj, ky ushqim është plot me kalori, krip dhe me yndyrra të ngopura të cilat rrisin nivelin e kolesterolit dhe presionin e gjakut. Studimet gjithashtu e lidhin atë me sëmundjet e këqija. Shumë proteina. Proteinat janë një domosdoshmëri për një zemër dhe një peshë të shëndetshme trupore, por njeriu duhet që të zgjedhë llojin dhe sasinë e duhur në mënyrë që të mbajë një peshë trupore dhe zemër të shëndetshme gjithashtu. Marrja e shumë proteinave mundet që të dëmtojë veshkat dhe madje mundet që të rrisë rrezikun e dështimit të zemrës me 33%. Gjithashtu, vaji i kokosit shpesh shihet si një zgjidhje e shëndetshme për zemrën, megjithatë, ai është i ngarkuar me yndyrra të ngopura të cilat mund të shkaktojnë bllokime në arterie, një gjendje e njohur ndryshe si aterosklerozë. Sëmundjet e zemrës ishin shkaku numër 1 i humbjes së jetëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, sipas qendrave për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, studiuesit vazhdojnë ende të mësojnë më shumë se si munden që të parandalohen sëmundjet kardiovaskulare, të cilat përfshijnë si goditjet në tru, ashtu edhe sulmet në zemër, dhe njëkohësisht është e qartë se të ngrënurit dhe të jetuarit shëndetshëm mundet që të përbëjnë një ndryshim në zemër dhe njëkohësisht është e qartë se të ngrënurit dhe të jetuarit shëndetshëm mundet që ta mbajë zemrën tuaj më të lumtur për dekadat në vijim. Bollgur. Bollguri është i pasur me fibra të tretshme dhe njëkohësisht ato të cilat mund të ulin nivelin e kolesterolit. Ai vepron si një sfungjer në traktin tretës dhe gjithashtu e thith kolesterolin. Ai vepron si një sfungjer i cili do të eliminojë nga trupi të gjitha yndyrrat e këqija. Manaferrat. Jo vetëm boronicat, por luleshtrydhet dhe manaferrat e tjera munden që të ulin në rrezikun për sëmundjet e zemrës. Sipas një studimi të vitit 2013,
Studime të ndryshme kanë treguar se gratë e moshës 25 deri në 42 vjeç që hanin më shumë se 3 racione boronica dhe lule shtrydhe në javë kishin 32% rrezik më të ulët të sulmit në zemër krahasuar me ato të cilët hanin më pak. Autorët e studimit ja referuan këtë përfitim komponimeve të njohura si antokianin, flavonoid, të cilët mund të ulin presionin e gjakut dhe të zgjerojnë enët e gjakut. Disa studime gjithashtu kanë treguar se çokolata e zezë është një çokoladë e përbërë nga të paktën 60 deri në 70% kakao dhe ajo mund të jetë e dobishme për zemrën tuaj. Një përmbledhje e botuar në një studim të vitit 2015 pranoi prova për mënyrën se si çokolata e zezë mundet të ndihmonte me sëmundjet e zemrës, por paralajmëroi se nevojiteshin më shumë studime për të konfirmuar dhe shpjeguar mekanizmin. Një teori është se çokolata e zezë përmban flavonoide të quajtura polifenole, të cilat munden të ndihmojnë në presionin e gjakut, mpisjen dhe inflamacionin. Fatkeqësisht, çokolata me qumësht dhe shumica e karameleve nuk e bëjnë notën kur bëhet fjalë për mbrojtjen e zemrës tuaj. Agrumet. Njerëzit të cilët konsumojnë sasi të larta të flavonoideve të cilat gjenden në agrume kanë një rrezik më të ulët të goditjes në tru dhe të sëmundjeve të zemrës, sipas një rishikimi të vitit 2017. Patate. Nuk ka asnjë arsye për të shmangur patatet, sepse ato shpesh konsiderohen si një nisë shtee e keqe. Për sa kohë që ato nuk janë të skuqura, patatet mund të jenë të mira për zemrën tuaj. Ato janë të pasura me kalium, i cili mundet të ndihmojë në uljen e presionit të gjakut dhe gjithashtu janë të pasura me fibra të cilat mund të ulin rrezikun për sëmundjet e zemrës. Domate. Ashtu si patate, domatet janë të pasura me kalium, të shëndetshëm për zemrën, plus ato janë një burim mjaft i mirë i likopenit, antioksidant i cili është i lidhur me incidencën më të ulët të goditjes sipas shkollës miksore të Harvardit. Likopeni është një karotenoid i cili mundet të ndihmojë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq, të mbajë enët e gjakut të hapura dhe njëkohësisht të ulë edhe rrezikun e sulmit në zemër, dhe për shkak se ato janë të ulta në kalori dhe të ulta në sheqer, ato nuk e dëmtojnë një dietë tashmë të shëndetshme. Arra. Arra, duke përfshirë bajamet, fistikët, kikirikët, përmbajnë fibra të mira për zemrën tuaj. Ato përmbajnë gjithashtu vitaminë E, e cila ndihmon në uljen e kolesterolit të keq. Disa njerëz në të kaluarën i kanë shmangur arra sepse ato kanë shumë yndyrë, por shumica e studimeve tregojnë se njerëzit të cilët konsumojnë arra çdo ditë janë më të dobët se sa njerëzit që nuk i konsumojnë. Vaj ulliri. Shumë studime kanë sugjeruar mekanizma me të cilët vaj ullirit ndihmon në parandalimin e sëmundjeve të zemrës sipas një rishikimi të vitit 2019. Kjo është veçanërisht e vërtetë kur EVO është një shtesë e dietës mesdhetare e cila është e pasur me drithra, fruta dhe perime. Vaji i ullirit është një burim i mirë i yndyrave të ngopura të cilat mund të ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit dhe të sheqerit në gjak. Vetë, ullinj, tjeshil dhe të zinj janë një tjetër burim mjaft i mirë i yndyrës. Brokoli dhe spinaqi gjithashtu janë perime të cilat mund t'i japin një shtysë shtesë zemrës tuaj. Këto janë të pasura me karotenoid, të cilët veprojnë si antioksidant që kundërshtojnë komponimet potencialisht të dëmshme në trupin tuaj. Mirë, po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj.
Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.